Fruta t'ja. Se kur thesh pes. Sa të hapim të debat. Jo, nuk hyjmë, se hyjmë të nutricionit. Jo, e ka Romina tre të plota dhe dy snack, dy meze. Jo, pa tjetër, po në qovë se flasim për njerë si marrë 200.000 lek pension të vjetra, nuk janë të pa mendueshme. Si duhet, si duhet. Normalisht... 3 plus 2. 3 plus 2, kështu duhet. Pastaj, askush nga ne në Shqipëri nuk e kemi edhe luksin madje as kohën për t'ingrënë. Fruta fata dhe fruta këto dy vakçi. Absolutisht, po nëse do të marrim atë si duhet, i bie që më shumë se 50% e të ardhurat tona të shkojnë për ushqime dhe për konsume. Për konsume, se ne pamë zotrin që a i thosë nuk dalim lekët për kafe. Pra ne në Shqipëri, nëse nuk dalim në kafe, ne kemi problem të ma. Pra nuk themi që nuk më dalin parat për të mirë ushqyer, por themi për kafe. Këto ne kemi... Ndërko, sa mund të kursej ai nëse vërtet nuk i pi dy kafe në ditë? Atëherë mund të... Dhe po flasim Tiranë. Kafja sa, 900 lek a shku, në 1.000? Mund të gjithë me 60 lek zotëria, por 2 kafe në ditë i 120 lek në ditë. 120 lek, minimumi. Maksimumi 200 lek. Ujtës me dhe të ndohë. Maksimumi 200 lek. Po themi, marmë një mesatarë, dikute, ta themi 500-600 lek në ditë? Ti kursen, po mos të pish kafe në... Si kemi logarit për 3-5-200? Atëherë, po them që... Luxet, po se pish kafe. Më në gjithin, në qofë se jetojmë Tiranë, dim që shmimet janë më të larta, duke qënë se edhe kemi kosën më të lartë të jetesis pasërbis. Pasë në ke për Tiranë dhe jashtë Tiranë. Jashtë Tiranë. Pra, po themi që më në gjithin të jetë një 200 lek, dim që shumica e individu për shkak se janë në punë mund të marrin të shkallën në dorë dhe të konsumojnë. Se ne du t'i përshtatim edhe kushteve, normalisht ne më shumë në shumë